konkuruva në këtrem. Më kanë shti shok. Kush pa me konkuru? Shok, i pari u konë i varë gëzimë shok, jam majnë gushti i shfëminis gëzimurisi. Êshtë skulptor, skulptori një oftë nështë. Po pëse të hajmë u registruat? Po a i shkojnë skulptur, unë e në këtrem, pëse a i di një këtë i shkate, unë. Oke. I besoje? Jo. Jo, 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 A ke lujt në herë në ishë farë? Kur ishë, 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 ja, jo, ishë, absolut, ishë, kur, unë e komendu që aktorin e ku pasi, i që duhet më konë 2 metra i gatë, shumë i bukur, një trup fenomenal, në në edhe unë e ku ja, unë këtu zbaj pjesë. Ake. Edhe, së komendu kur për atë punë. Po, juridiku ishë, unë e disha që e kry në fatë, Po nuk të pranë, së më isha me punu kur gja. Aktrimi ishtë shisha që ka një, më tërheke. Okay, tërheke. Edhe ko, shkoj konkuroj, edhe baba e... I tregove prindva apo jo? Po normalisht se morë, më prindon. Tash më shkove kështu, prind, jo, i tregove në prindve, baba si të si pëlqej, baba sa në... Kur marrë vesh kishku, kish intervenu, mos me më pranu. Qa e bre ka thë? Ba. Po, Edhe... A jeti vetëmi rast apo ndokët? Sigurt, besoj që jam i vetëmi në akademi të Universitetit të Prishtinës, që i ka lut, ju luta mos e pranoni se është juridik, pishkoj mirë punë, mos e ngocni. A se edhe Faruku i thot, kjo është që jatë, spedjim shë mirë djallin të ndë. Kështë jarë zakonë shumë, e marim qafë, shumë se ase, e shema vonë që unë e kom drejtë, edhe më kalonë. Do më thonë, jo më ka lonë, se s'mu ka përzijë, nuk ka qenë imponus. Kur t'ka tregu Faruku? Më ka tregu edhe baba dhe Faruku, më ndim Faruku jo njerë, po baba më ka tregu. Baba më ka tregu. E më mërë i nati pak. Jo, e kumë di që mërët me bohe, ashtu. Mërët me bohe, ka qenë profesor, aje dhe, aje ka do shumë juridikun, po s'ka pas pare me ardhë me në zonë për një ditë. Edhe më ndim, nesër me në kërkëra ardhë, s'ka pas afat, Nuk u registru vetë? Nuk u registru në filozofi. Ka qenë profesor doktor i filozofisë. Edhe në fund? Po në shpirë t'i ka me të juridiku. Edhe unë isha në juridik, aja pak e ka pas ato, po ishë fatim këtë tjetër kërë. Kur t'ka pa për herë parë shfaqje? Qëka t'ka fa? Menja shfaqje në parë, ja, kur gjo, normalisht si... Aji, menjare ka pas që unë jam i sukses shumë këtu. Unë punina amirë, menjare ka pas që... Sepse... E shë printin në bazë të ledzimit, në bazë të aktivitetit, co a jepër, apo studion për një me, apo avish po ledzana, apo qka po bërë.